Se sot po të shiroj me të po me pjesë. Më ngushtona para shikuzve këto. Dhe po tri ka shumë bukur, komplimente në anë. O, sa bukur. E kemi vendos plisin këto, sepse sot po të shiroj me të po me pjesë. Shqa, plisi, po, është një simbol. Gjithë e këmë dasht. Edhe na sot po dojmë të po ty me pjesë. Gjithë e këmë dasht këtë pjesë. Është një pas ka marrë një të vjetrë, në më këndi të kësha pru një të ridi, këmë matë mirë. Gjithë e këmë dasht. Edhe besej që s'ka shqiptarë që nuk e dënë plisin. E vërtet. Po bre, këna simbolizën një paqë. Në gjyre e bardhë simbolizën paqë. Siguri. Në gjyre e bardhë simbolizën pastërti. Në ka i pastërt. E i pastërt njeriu duhet jetë në shpirt, në zemë, në fjalë, në vepra, në sjellje. Kjo pjesë na simbolizon sakrificën e gjithë atyre, mire, dhjetra mire, qindra mira, burrave, tanë të cilët kanë bërë këtë që ashtë të mundur për marrë një këtu sëtë, që kanë hikur me etapat, në gjithë etapat të ndryshme historike. Këne kujtojnë për ndryshme tanë, gjyshër tanë, sërë gjyshër tanë. Që ka pret për një populli cili dënd të shkëputet nga e kaluara vetë. Që ka pret për ati populli dhe ja e kaluara jonë. Pjesë e kaluara së tonë është të pjesë. O, sa bukur, sa bukur. Është knacimet po me pjesë. Falem dhe, Allah është për blitë. Edhe potri ka shumë bukur, komplimente nga në. Unë e thash me herë se lisi në barë dhe kam dasht dhe du shumë, natyrisht, dhe duhet të duhet. Por duhet të duhet edhe këtë.